stereotipeve, patjetër që duhen monitoruar edhe lajmet. 16% janë gratë dhe vajzat në fokus të lajmeve të edicioneve të ndryshme, qoftë kombëtare, qoftë lokale. 16% kundrejt 44%. Kuptohet që nuk plotësohet 100%, sepse ka edhe subjekte tjera siç janë partitë politike, nuk janë gjitha me subjekte gjinore. Dhe është interesante të bëjmë një krahasim vogël. 61% e vendimarrësve në redaksitë e lajmeve në televizion, kjo e lajme në televizion, janë gra dhe vajza. Pra kemi shumë gra dhe vajza në vendimarrje, por kemi një numër jashtëzakonisht të ulët përsa i përket fokusit të lajmeve për gratë dhe vajzat. Pikërisht, ky është njëri nga stereotipet që thyhen, duke menduar se po të kemi edhe më shumë gratë dhe vajzat në vendimarën në redaksi, ndoshta do të kemi edhe më shumë në fokus. Pikërisht prandaj tregon që jo vetëm burrat dhe djemtë duhet